Rrisia e kampionatit kombëtar të futbollit për femra për sezonin sportiv 2017-2018 duket se do të jetë skuadra shkodrane e Akademisë Ajax AS, një skuadër e cila në ndërtimin e trajnerit Arben Përmeza e ka nisur në mënyrën më të mirë. Në dy javët e para të kampionatit ka realizuar dy fitore dhe me golavarazhin pozitiv 16-0 kryeson tabelën e klasifikimit me 6 pikë të plota, poshtë Sakan, Vllaznia dhe Apolonia, por që renditen në vend të dytë dhe të tretë përkatësisht me golavarazh 16-14-1. Në ndeshjen e javës së dytë, AS shpartalloi Pogadecin me rezultatin e thellë 13-0. Fitore të thellë ka regjistruar dhe Jubandanja, skuadër kjo drejtuar nga Nikol Gjergji, e cila fitoi në transfer 0-10 ndaj Bilirsportit Vendas. Ndërkohë Vllaznia, kampionja absolute e futbollit të femrave këtë javë, mundi me rezultatin e thellë 6-1 Kinostudin e Tiranës. Normalisht çdo ekip ka vlerat e veta në fushën e lojës, por Vllaznia tregoi vlerat e veta, siç e thashë më përpara, ne jemi të përgatitur. Jo për vetëm për këtë ndeshje, po për gjithë ndeshjet dhe ekipi u paraqit shumë mirë, jam shumë i kënaqur nga paraqitja e vajzave në fushën e lojës. Edhe pse Vllaznia me 6 pikë të plota renditet e treta në klasifikim me golavarazh më dobët se sa AS-ja dhe Apolonia, ajo konsiderohet si pretendentja kryesore për fitimin e titullit kampion.